Shatra Toshlan, Pantin, Shtitaric, Duboc, Beqic, Galic dhe Akrashtic të komunës e Vështris po bëhen me rjetë ri elektrik nga kompanija Kosovare për distribuim të energjisë elektrike. Investimin e lakë përqusin 10 kW të stacionit e kërëdhor do tjetë në një distancë për 5.5 km, nërka që gjithë investimi do të kushtojnë bi 70.000 euro. Për mes këti investimi, do të bët lërgimi shtyllave të vjetra që kanë qenë të vendosurar në zona fushore dhe do të bët vendosja shtyllave të reja nga betonin e aferësit të rrugës. Në këtë mënyrë, këtës do të kjetë edhe më të letë intervenimin e rastin do një avarie. Zyrtari për komunikim në Kecat, Lumë Ramadani, i tha se për mes këti investimi, por rritet siguria në infornizim për 7 fshatrat të komunisë e vushtërisë. Në vazhde në investime që Kecë është duke realizuar në rjetin elektrik gjitha vendit, edhe në komunën e vushtërisë, një investimi t'il tashmë ka filluar të marë formë. Gjendimi këtu në fshatin Oshlanë, të kësaj komune ku tashmë ekipet tona janë duke punuar dhe duke realizuar punimet investive në larpoqusin 10 të kave të stacionit e kërodur, pra një lartë përquës i tensionit mesëm, i cili furnizën disa fshatra, për mes këti investimi, pra për posë që porritët siguria në furnizim me energji elektrike kualitative, një kosisht përbët edhe dislokimi i gjendjes eksistuset të rjetit për skaj rrugës, pasi që më herët kjo linë ka kalua në zona fushore dhe zonat pachashme për, për makinerit e rëndat të, të ekipe tona, andaj edhe intervenimi në ku avarie ka qenë thuaj se i pa mundur, që është obliguar, ekipe tona tonë e janë obliguar që gjithë punën ta kryen fizikisht, ndërka që me përfundime këti investime, pra intervenimi do tjetë më i shpejt, Ramadani të kësa tregoj për vlerën e investimit, thasë nga i njëti përfitojnë bi 3.000 banor të këtyre fshatrave. Investimit që paralizohet në këtë lartë përqus një distancë për e 5.5 km, i cili do të kaloj pra në dikur rrët 7 fshatra, ku përfshinje fshatra Pantin, Shqitaric, Dubovc, Beqic, Galic, Akrashtic dhe fshati Oshlan, ku edhe aktualisht gjendemi. Me realizimin e këti investimit do të përfitojnë rrët 3.000 banor të këtyre fshatrave, katrave, ku në total vlera investimit parashiet të jetë rrëth 70.000 euro, dhe kësisoj një herë mirë për bëzgjidhe funizimit me energi elektrike për konsumatorët e kësajane. Banorët e këtyre fshatrave kanë mirëpritur investimin që kec është duke realizuar, duke thënë se përveç që do të eliminohet problemin dhe prejës e energjisë elektrike, do të rritet edhe siguria në komunitet. Banorë i fshatit Oshlan, Brahim Gjaka, tha se kjë fshat është ndërë të para që është elektrifikuar në komunën e vështëris, e që atëherë nuk është investuar më. A ju shpremi njëzë për investim në kecit, për që ka tha tashme do të njëjën edhe më të sigurt. Zakonisht është marrë për e tarajazja, në përbalinës ka anë fshati në shlanë. Mirë pa po, e investim është bë kërësisht vetanak me gjithë qytetarët e komunitetit të shlanit. Edhe mujë me thonë kemi qenë fshati parë në komunë e vërtërisë që kemi pasë dritë rrimë elektrike. Fshatë atjera nuk kanë pasë për redhë. Tani, marrë dhe këtina lartë përqusit madhë, tensionit lartë, jemi të knaqyrë shumë edhe leqi le ka dhonë një pamit bukur rrugës edhe fshatit, por ta shetuti nuk po kemi kurfar farë problemi me rrim elektrike. Edhe banuri tjetër i fshatit Oshlan, shlan, Baki Gjaka u shprese me intervenimet në rjetë që kec ka realizuar, nuk do të kenë me probleme me energji elektrike. Soj për këtë rjetit elektrik, kena po të probleme gjithmonë. Arsia probleme ka qenë se tensioni i nalt, si ka qenë ka qenë në për ara, në për livadhe, që ka arë prej fshatit Liqej, Balencë, përfshati në shlanë, dikur kjo rjetë ka qenë vitet e gjashtë mos mësë gabusha që është edhe sot është përmisuhet duk shumë mirë. Keci ka intervenue, tash kan, në kanë prue lidhen prej pontine, edhe në ka ardhë shtomit rrugës, rrugës qëndrore, ku ma mërmenë si keci mos ka me pot probleme kur për intervenime gjatë dimrit. Sa i përket edhe për shtylla, që bisedum, shtylla kanë qenë shumë ditra ta shjenë të vendu shtyllat e betonit, ku siguria e banore shumë, shumë më ma dhe shumë më me mirë. Përveç këtyre 7 fshatrave të komunisë e vështëris, këtës për investojnë edhe në fshatat e tjerë të kësaj komune.